الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذا تندرشم في المش فلم درم الله عز وجل i cili na bëri pjesë marrës të dinit të vetëm të pranuar të kaj. Falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili me mirësit dhe rahmetin e ti, donë Allahu Azza wa Jall që ti pastëron në ropët e ti. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, Wallahu yuridu ayyatu ba alaikum, Allahu Azza wa Jall dëshiron që ti pastëroje. Gjithashtu thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që transmeton prej anës Allahut Azza wa Jall, që thot Allahu Azza wa Jall se unë jam ai i cili regjistroj veprat e juaja. Innama hi a'malukum uhsiha lakum, faman wajada khayran falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Pra veprat e juaja janë të regjistruara dhe të ruajtura prej anës Allahut. Mirë po, ma e çuditshme është që këtë pjesë të hadithit të fundit do ta laborojmë në këtë hitbe, vëllezër të ndershëm. Ndëgjoni me vëmendje çka thot Allahu Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall, këto janë veprat e juaja të regjistruara prej anës Allahut. Kur gjenë në regjistrën e ti veprat e mira, thot leta falemderon në vetëm Allahut. Ndërsa nëse vegjen vepra të liga në regjistrën e tyre, mos ta fajson asken dhe vetëm vetën e ti. Pse vëllezër të ndërshëm, nëse regjistrat tona janë të sërmbusha me vepra të mira, të falemdrojmë Allahu. E nëse gjejmë ditën e gjikimit, në regjistrat tona ende vepra të liga të fajsojmë vetën tonë. Pra ne dihit bët e kaluara folëm në këtë tematikë, ko dhe sot do të vazhdojmë gjithashtu dhe këtë hitbe që t'ja kushtojmë rahmetit dhe mëshirës së madhe të Allahut Azza wa Jall. E para vëllezër të ndërshëm, ne treguam se veprat e mira shumë fishohen prej anës Allahut Azza wa Jall. Ska vepër që shkëruat më pak se 10, ndërsa vepra e ligë shkëruat dhe vetëm një. Kjo është e para e dita ashtë që Allahu veprat e liga, veprat e këshia i ka bon Allahu Azza wa Jall që të shlien, ndërsa veprat e mira i ka bon Allahu Azza wa Jall që të mos të shlien. Veprat të cilët i shlien Allahu Azza wa Jall janë vetëm veprat e liga. E nëse Allahu Azza wa Jall me caktimin e ti ka desh që gjonat dhe mëkatët tonë Allahu Azza wa Jall të i menja non nga ne, me vepra të mira, si që thot për nga mirë Allahut, nëse ban një të keqe, pasoje me një të mirë, nga se vepra e mirë e shlien në veprën e ligë. A nuk ash me caktimin Allahut Azza wa Jall dhe dëshiren e ti, që Allahu Azza wa Jall ka desh që gjunat dhe mëkatet të falen nga onë Allahut Azza wa Jall. Pra nuk ash Allahut që dëshiron neve që të na, Allahu Azza wa Jall të na pasëron. Gjithashtu në një hadith që e kanë zer iman mundhirio dhe imam Ahmedin musnedin e ti, ko thot Sheikh Alboni ash hadithi sahihun li gajri, ndërsa thot Sheikh Shoaib Arnauti se hadithi ash i mirë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani i drejtohet Allahut Azza wa Jall dhe i thot, pasha madhrin tane o Zot, one njerëzit kam i orvat që të bojnë makatem, derisa i kanë shpirtat në të rubat e tyre. Ndëgjone Allahu që ka i përgjigjet i blisit shejtonit, Allahu Azza wa Jall i përgjigjet e ati dhe i thot se unë do të jem ai që do t'i fali ropët e mi për derisa ata më kërkojnë falje.
Pra kjo është prej taktimit Allahut Azza wa Jall dhe dëshirës Allahut Azza wa Jall. Pra transmetohet me një hadith që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lumi ai që gjen në regjistrën e tij istighfar shumë. Pa thon te pejgamberi Allahut o Europë te Allahut, kërkoni falje prej anës Allahut. Bani istighfar mëngjes dhe mbrëmje. Nga se unë jam robi Allahut që nuk kalon një ditë që unë mos të kërkoj falje prej Allahut Azza wa Jall më pak se 100 herë. Ai që Allahu i pat fal nga gjithë mëkatet, nëse sipozoa që bën i kërkon të Allahut Azza wa Jall falje. Pra Allahu me dëshirën e vet e boni që me fjalën istighfar, me fjalën astaghfirullah, që Allahu t'i shlien gabimet e tua. Me fjalën pendim të drejtova Zoti, Allahu Azza wa Jall të pranon pendimin tënd. Dëgjone këtë hadith që thot pejgamberi Allahut. Thot pejgamberi Allahut se Allahu Azza wa Jall e shrin dorën e tij gjatë ditës që të pendohet mëkatari që Allahu t'i ka bën gjuna gjatë natës. Dhe e shrin dorën e tij gjatë natës që të pendohet ai që i ka bën Allahu gjuna gjatë ditës. Që nën kupton ki hadith se Allahu e ka dorën e tij të shtrirë ditë e natë, vetëm nga ne kërkohet që ne të pajtomi dhe t'i drejtomi Allahut Azza wa Jall dhe të kërkojmë falje. Dhe thot pejgamberi Allahut se Allahu e falë robin e vet për derisa li dielli s'ka lind nga perëndimi. Dhe me një hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e falë robin e vet për derisa nuk ka arë shpirti të arrefitit. Pra Allahu Azza wa Jall e boni që ne let t'i shlijem gabimet dhe gjunat. Dhe kjo me taktimin Allahut Azza wa Jall. Po nëse njeriu nuk i shkon ndërmend që të pendohet, a ka diçka që e shlien njeriu gjithashtu nga gabimet? Po vlejdo të ndërsh, ndëgjone edhe këtë mish dhe aqë vetëm për besimtari, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma yusibul mu'minu min wasabin, wala nasabin, wala hammin, wala ghammin, wala hazanin, wala edhen, hatta shauketen yushakuha. Nuk e godit di musliman një lodhje, një dhim dhe një galje, një mërzi dhe një shqetësim, vetëm se ash lirje gabimeve të ti. Pra çdo sen që ti ankosh dhe dhimbje të cilët i përjeton, brengat të cilët i kalon, mërzia dhe shqetësimet që i përjeton, janë shlirjeve të gabimeve. Deri sa ka thonë pejgamberi Allahut se Allahu Azza wa Jall më shumë i sprovon ato që i donë. Dhe tha pejgamberi Allahut, inna idham el gjeza ima idham el bela. Shpërblimi ma i madh është për ata që sprovon më shumë. Tha ka disa njerë që këtë dunja sprovon deri sa dalin për Allahut Azza wa Jall të shlier të pastër nga gjithë gabime. Pra pëse Allahu Azza wa Jall të gërgon të Allahut të sprovon, pëse Allahu Azza wa Jall të sprovon të sëmun, pëse Allahu të sprovon në trupin tënë, pëse Allahu të sprovon shëndetin tënë, pëse Allahu të sprovon pasurin tënë, pëse Allahu të sprovon familjen tënë, pëse Allahu të sprovon me vladët e tu, Allahu të sprovon që të pastëroje. Për këtë arsi Allahu Azza wa Jall thanë Kurani i Kerim, Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allahu dëshiron juve që shlije nga gjithë mëkatet. Pra kjo është dëshira Allahut Azza wa Jall. Ma e madhe vlera të ndërshëm që Allahu Azza wa Jall i shlije nga bime. Gjithashtu Allahu i ka bon disa sezona dhe disa koha dhe disa vende të bekuar. Që në ato të sezona Allahu Azza wa Jall falë që ku nuk falë në asë një në sezon përvecë se në këto sezon. Si ku a mui shenë të Ramazani. Që thonë të Gjibrili a.s. a Muhammed s.a.s. Onë për baj dua e ti thuaj amin. Allahu e largov pe i rahmetit dhe vetë, aj që e përjeton në Ramazanin dhe sa rrit në Ramazan të shlije në vetën e ti nga mëkatët dhe gjunar. Darza me një ditë e Ramazan, Allahu i shlije në të gjithë gabime. E ki shkreti e Ramazan i kaloj, ki nuk niti për Ramazan. Me një taravit të namazit, me një taravit në Ramazan, Allahu i shlije në të gjithë gabime, si që ka parlajmëru pe nga meri Allahu. A nuk kanë sezon e bujarisë Allahut? Dhe ne jena me një pranë një sezon e që pas dhe ditëve do të kemë një sezon më të begatshme, thuaj se i për njëtë Ramazanit,
Po më të jem dhe ma isak që ja te i kalon dhe Ramazanit. Ato janë dhe ditët e para të Dhulhijxhes që ka thonë pejgamberi Allahut, s'ka vepër që shumë fishohet dhe shumë shpërblehet e Allahu Azza wa Jall, se sa krirja e një vepre në ditët e para të Dhulhijxhes. Pra muaj të rejtë që më krijet një shtil prej shtilove të mëdhaja të islamit, krijerja haqit. Mirë po Allahu nuk e ka bo këtë sezon vetëm ata që i përgjigjën dhe kanë mundësi që të shkojnë të vizitojnë këtë vend të bekuar. Allahu e ka bo për të gjithë besimtarët që Allahu e shumë fishon shpërbëllimin deri sa shok të pejgamberit Allahut. Thanja Rasulullah, vepra në këto dit nuk ja të i kalon as gjihadi në rrugën Allah, tha as gjihadi në rrugën Allah. Rëvec e njëri i cili ka dan nga shtëpia vet, me vetën e ti, me pasurin e ti, dhe nuk thet as me pasuri dhe as me shpi, as me shpirtin e ti, as me trupin e vet, nuk thet mo në shtëpi. I vetëmi atë që ja të i kalon një vepret prej veprave të Dhulhijxhes, kjo sezon që Allahu Azza wa Jall e shlon rahmetin e vet, e zmadhon Allahu rahmetin e vet dhe i falë robët e vet. A nuk është kjo është alamet që Allahu Azza wa Jall dëshiron që t'ju falë. Derisa ka anë në hadith të pejgamberit Allahu, ai që është i preokupuar me punë dhe i lodhë dhe i raskapitur, dhe s'ka mundësi që t'i përjeton me mirësi këto dhe ditë, ka thonë pejgamberi Allahut, agjerimi ditës Arafatit i shlihen gabimet, gjunohat e divitëve. Një ditë me agjeru në Arafat, Allahut i falë këtë gabimet e vogla që i ki bo për divit. Pastaj vjen dita Ashurës, pastaj janë disa sezonat të cilët Allahu Azza wa Jall gjithashtu i ka bo disa kora që Allahu e pranon lutjen, pra kërkeset e tua që s'janë pranun gjanë vitit. A dita e gjumo që thot pejgamberi Allahut, nuk i lutet një rob Allahut Azza wa Jall në ditën e gjumo, vetëm se Allahu Azza wa Jall janë dhe janë luqen ati. A një qas prej qasteve ditën e gjumo, mi këta e dim të gjithë dhe kemi ndëju, qkas kemi ndëju apo rol herën ndëjojmë, se është një dit e bekuar që njerëzit muslimanët janë të neglizhuan dhe i kësaj dite, e në veçën tin dhe i kësaj kohën. Ajo a dita e mërkurë mes drekës dhe i këndijës, ko thot pejgamberi Allahu se nuk i lutët një robë, ditën e mërkurë mes drekës dhe i këndijës, nuk i drejtojt Allahu të me luqje, vetëm Allahu Azza wa Jall ja pranon ati luqjen, dhe thua se Ejubi a.s. është shëru ditën e mërkurë, dhe ka në hadithet pejgamberi Allahu, që thot pejgamberi Allahu, ju kam lutë Allahu ditën e hënë, dhe ju kam lutë Allahu dhe ditën e martë, dhe ju kam lutë Allahu ditën e mërkur. Ditën e mërkur pas dreke dhe i këndije, Allahu mu ka përgjigjë në dipni luqet e mija, e tretat në tretën luqe e kam lonë, Allahu Azza wa Jall e ka lonë dhe nuk ju ka përgjigjë Muhammedit sallallahu alaihi sallam, për urcin dhe i kemetin që nuk e din vetëm Allahu. Që ka ju lutë pejgamberi Allahu, këto tre ditë që Allahu ditën e mërkur pas namazit të drekës, jo përgjigjë pejgamberit Allahu dhe e boni këtë qas dhe këtë kohë të bekuar që musliman nëse i lutën Allahu në këtë qas dhe këtë kohë Allahu i ndëgjën luqet e tërë. E para nga jo i lutë Allahu Azza wa Jall që Allahu mos t'i shfarose musliman nga armikët e tërë, Allahu ju pranoj. E ditë Allahu t'jo lutë që Allahu mos t'i shkatron umetin e Muhammedit sallallahu alaihi sallam, me thatsir Allahu Azza wa Jall ja pranoj të rejtën një lutë që mos të përçan musliman, këtë Allahu Azza wa Jall e lasë provë për besimtar dhe në ditën e gjikimit. Pra u leo të ndërshëm, ne duhem që t'i shfridzoj qasta dhe koha dhe sezonet ku Allahu Azza wa Jall leshon rahmetin e madhë të ti që Allahu dëshiron që të shlien nga gabimet dhe të jazmadhon mirësit e ti. Pra Allahu yuridu e jetu be aleikum, Allahu dëshiron juve të ju pastëroje, Allahu dëshiron që pendimin tuaj të paranoje, pendonu Allahu Azza wa Jall sinqerir që Allahu Azza wa Jall e ndëgjon pendimin tuaj dhe jashlien gabimet e juaja, pra kur gjenë në fletoren e tin ditën e kiametit mirësi, leta falëndronë, vetëm Allahu,
nga se është prej mirësisë Allahut e nëse nuk arrit ta shlihen ti shlihen gabimet e ti në regjistrin e ti mos ta fajson asken vetëm veten e ti wa qulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد راولي تندرشم بوياري يا رحمتي الله دواجدون يا ماتي مبيرين أديمت دريزا نكا أرنا ترانسمتي من القرآن الكريم ذا حديثت بين أمرت Ko Allahu Azza wa Jell vazhdon t'i shlien dhe t'i fal gabimet e birit Ademit Kur ka arë një hadith që thot Dhe pra t'i paracitën Allahu Azza wa Jell javore gjdo të hane dhe gjdo të ejt Dhe Allahu Azza wa Jell i fal të gjitha ta që Allahu si kanë borë tak dhe shirk për vetë se njonit Kanë Allahu nuk e fal thot ata që janë të idhnu me vlavin e vetë Thot Allahu lej këta të rima deri sa të pajtoa njani me qëtër Para ta mos e zgjat idhrimin tan me vllavin tan, nga se privohet nga rahmeti Allahu ditën e hanë dhe ditën e ejte. Dhe gjithashtu ka anë ajetet Kurani Kerimit, se Allahu Azza wa Jell të regon se me lekat që e bartin arshin Allahu, me lekat të më të afer të Allahu të lutën për gjdo besimtar. Pra Allahu Azza wa Jell i ka bo me lekat që të lutën për mu dhe ti, që Allahu Azza wa Jell në i fale gabimet, E nëse nuk arritmi ne që të shlihemi nga gabimet Leo të ndërshën vazhdojnë gjithashtu begatit e Allahut Ku pejgamberi Allahut nga tregon se Dalja e shpirtit ka dhimje E nëse i shtohet dhimja dikujt ashtë nuk ashtë alamet i përfundimit të keq A edhe nëse dikush let dhe vdes nuk ashtë alamet pre alamet e përfundimit të mirë Nga se ndëgjone që ka thot nona e besimtarve ajshja Thot pasi që e kam pohën se si ka dal shpirti pe nga merit Allahu të mo Nuk garantoj për dikant që nëse i del shpirti me vështërsi e ka për fundimin e keq Se pe nga merit Allahu të i bit të të fik dhe thënë të la ilaha illallah Inne lil mauti le sekarat Vërtet Allahu është i vetmi që meriton adhërimin Mirë po dhimjet e daljes dhe shpirtit janë hak të vërtet Për atë njeri unë nëse s'ka arrit të shlien në vetën e vetën nga gabimet I shtohen dhimjet e daljes e shpirtit që të pastrohet Besimtari dhe në këto qasë të pastrohet E pasi që të dalë shpirtit nëse nuk arrit Ki njeri unë me përjetimin e dhimjeve të shpirtit me shli vetën e ti nga gabimet Shtrëngohet dëvari dhe kja është shtrëngimi që thot pejgamberi Allahut me pas shpëtu Dikush ki shpëtu Sa'd ibn Muadh që në gjenozën e ti prezentuan 70,000 melek O ulëkund arshja Allahut pe gëzimit të ndjitjes së shpirtit të Sa'd ibn Muadh Nuk shpëton nga shtrëngimi varit askush Mirë po si thot ibn Othejmini Ka dallim shtrëngimi varit të besimtarit Dhe ka dalim shtrëngimi varit të munafikut dhe jo besimtarit Përshka këse vari e shtrëngon besimtarin Nga përmalimi që e donë si kornona që përmalohet për e vladin e vet Ndërsa dhe toka gjithashtu i dhëroat I dhëroat me atë e vlad I dhëroat me atë njeri që e ka zemëruan nanën e vet Për atë vleot të ndërshem nëse ka ngell më kate Vazhdon të shtrëngohet më gjatë Deri sa ki njeriu të shkundet nga mëkatet E pastaj nëse rinjallet vazhdojnë gjithashtu shlirjet Ku Allahu ja vështërson qëndrimin ditën e kiametit Vetëm me qëllim besimtari që të pastrohet nga gjunat Dhe shonca e fundit e pastrimit të besimtarit A ku t'hi pen urën e siratit Ku thot pe jamëri Allahu se njerëzit kalojnë bi urën e siratit në tre loje Ko ura siratit ura ambi gjehennem Ko thot imam Kordobiu para me ndon e vlezër Ditën e kiametit Kër i shef njerëzit para teje Që janë duke kalun bi ura në siratit Dhe në nda gjehennemi korp i zi Edhe ura siratit lartë 70 vite Me ndhedhën prej ura së siratit Me arrit në fund të gjehennemit Vape modhen kë këto rast Edhe sir e ma dhe vlëhet të ndërshëm Jo veç ka që vetëm gjenemi e ngrit një zotë të rishtua shëm Këta nuk e ndëgjojnë vetëm një loj njerëzive
kush janë ata që nuk e ndëgjojnë, ata që e kalojnë urën e siratit si vetim, Allah u nabon nga ato. Dhe dirohet njeri kamën e vetë ta nu e mbi urën e siratit, ku thot pejgamberi Allah ta shë mpret me e mpret se shpata. Para te e shef njerës të cilat hedhen në gjenem dhe duash të kalojsh 50,000 vite gjatë urë siratit. Ora siratit ta që i ka bo pa gjumë të parë ton, i ka shqetsuan ura siratit. Ko thot pe Ameri Allah, një grupi njerës kalojnë pa i prekën asë një të lashe. Grupi dit janë ata që shpëtojnë mirë po të gërvishur. Thot pe Ameri Allah, të adinim, e keni pa një lej there që rritën shkretin, ka thonë sahabët poja Rasulullah, kjo dhe ishtë lej there që theron gjdo kenë, ash e rezikshme kjo therë, tha kështu thera ka me pas për rreth orës e siratit, orë e siratit ka thera, thot për jamere Allah, disa shpëtojnë mirë po therohen, gërvishen, kejt gjakbon me gjitha ta, pas i ta kajlojnë, thonë elhamdurila zot, që na shpëtove vërtet në kjithon neve të mira që kërkujtë si kjithon. Ti që i ven vetës like edhe i thonë, mashallah, kja kalurën e siratit, dhe këto apasrimim, gërvishja pasrim i gjunave vledhët të ndërshëm, pra nëse nuk arrisim ne që të pasojmë vetën tonë, edhe të kutë kalojmë bi urën e siratit, që të rati loj hedhët, i lidhër me kam dhe duar me kikokë të poshtë, hedhën gjenem, Allah unë arrujt, nëse nuk arrim, atëre nuk kena na rrug dalje përveç se shëvatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ko thot pejgamberi Allahut me një hadith që e transmeton Ebu Hurejra, tha ja Rasulullah, cëli njeri është më i gëzuar, më i lumtur me shefatin tanë ditën e kiametit, tha pejgamberi Allahut, e kam ditë se s'ka mundësi me mpyt për këtë vetëm ti ja Ebu Hurejra, për çka oreksit dhe dashurisë së hadithit pejgamberit Allahut, ndëgjoni me vëmendje këtë hadith të pejgamberit Allahut, cëli njeri është më i lumtur me shefatin, me ndërmjetësimin e pejgamberit Allahut, i cili e shpëton nga zjarmi që e nemit, thot pejgamberi Allahut, a i cili thot la ilaha illallah nga thellësia e zemrës, na e kena thonë dhe po e thomi, mirë po vlejo të ndërshëm, si që ka donë në adin se qelë si gjenetit të fjale, la ilaha illallah, thot Enes ibn Malik, çdo qelë s'ka dhëmë, nëse i vjen me dhomë që cilët përputhen me derën e gjennetit hapët dera. Dhomë të fjales la ilaha illallah është namaz. Dhomë të fjales la ilaha illallah është agjerimi, është zeqati, është haxhi. Pra plotësoj dhomë që të dobon dobi fjale la ilaha illallah. Dhe e pyton pejgamberin Allah dhe i thanë, cili njeri është ma fërtejen ditën e kiametit, tha a i cilim qonë ma shumë selam mua. A i qili qonë salavat pejgamberit Allah, e në veçanti ditën e gjumo, janë ata të cilat arrin shefatin e pejgamberit Allah, dhe tha pejgamberi Allah, a i qili e ban duan e zonit, a i e meriton shefatin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, lusim Allah në azua gjel që Allah të në gëzon të në nderon, me shefatin të nëmjecimin e pejgamberit Allah, derisa kom tona të shkelin pragun e gjennetit, wa akulu kavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa qim salam.